Në një broshur turistike shkruhet se nga bashkimi ujit, tokës dhe gurit në nëmbrojtjen e malve Bukulja dhe Venqac urit Aranxhelovac me Bukovac Kabanja si një vend i veçant në zonën e Shumadis qëndrore. Kjo qytetes mori emrin me datë 1 gusht të vitit 1859 dhe u zbukurojnë pyje aku nga 100 vjeç kontra pjellore dhe livadhe, kumbullishta dhe vreshta dhe mbi të gjitha banja e cila është pjesë e qytetit. Që nga fillimi njerëzit nga ky rajon dinin për karakteristika shëruese të ujit mineral të kësaj banje, i cili është përdorur para 2 shekuj në pallatin e Beograd si pas kërkesës personale të knez Miloš Obrenović. Në shishe të veçanta është transportuar nga banja dhe para një shekulli filloi edhe paketimi me dorë i ujit të quajtur Knjaz Miloš. Njohja e parë profesionale për shërim uji e ka marrë nga trupi mjekësor i eksperteve të Serbisë në shekullin 19 dhe në gjysmën e dytë të shekullit të kaluar në panairën ndërkombëtare ka marrë nderime më të larta për cilësinë. Karakteristikat e dobishme të ujit mineral në Bukovacka banja janë përdorur për trajtimin dhe shërimin e sëmundjeve të frymarjes, sistemit lokomotor dhe gastrosistemit. Në spitalin e banjes përdoren metoda bashkohore, mjekësore dhe terapeutike, ndërsa në zonën e rekreacionit në këtë spital mund të kënaqet në vaska shëruese dhe në kabina fitness. Pikërisht ajo që sot është themeli i programeve wellness, aq të nevojshme për njeriu modern. Bukovicka banja është një nga ato vende për shërim të cilat për shkak të shumë llojshmërisë të përmbajtjeve interesante, shumë kohë tërhiqin mysafirët që në një mjedis të këndshëm dhe të shëndosh të rifreskojnë shpirtin dhe trupin. Para së gjithësh, banja është unike sepse ndodhet në një park i cili është pjesë e qytetit Aranxhelovac dhe është një nga parqet më të bukura në Serbi, i cili zë sipërfaqe prej 20 e më shumë hektar. Toka është bler për parkun nga mesi i shekullit 19 dhe që nga atëherë janë shërnuara të gjitha strigjet. Shtigjet janë mbjell peme, janë rregulluar burime dhe banjo. Deri në luftën e parë botërore dhe sidomos gjatë mbretërimit të knez Mihail Obrenović, Bukovicka banja ishte një nga vendbanimet më të rregulluara turistike. Nga kjo periudhë janë ndërtesa e vjetër, ndërtesa e re, Shumadia, hotele të cilat presin rinovim si Hotel Izvor, i cili tani ka epitetin e qendrës së parë luksoze, wellness dhe spa, të pajisur për kongrese me 5 uje në Serbi. Hoteli ka 6 pishina me ujë të pastruar minerale, një e madh, 2 për fëmijë, jacuzzi, pishinë ngrohtë për notë me ujin 38 gradë Celsius dhe një pishinë termale. Wellness ofron masazhin, saunë bio, banjo romake, banjo ruse, saunë finlandeze, dhomë të ngrohtë dhe 3 dyshe atraktive me masazhe. Hoteli ka 550 vende dhe 3 sala për kongrese për rreth 1000 pjesëmarrës, disa restorante, bowling të pajisur për gara të mëdha, pishina të hapura, terrene për sporte të vogla dhe tenis. Banja do të ketë akuaparkun më të madh në rajon sepse në 4 hektar do të mund të pranoj më shumë se 4000 turistë. Që nga viti 1966, parku i vendosur në Bukulja është ambienti me përmbledhjen më të madhe të skulpturave në ajër të hapur, i cili mund të krahasohet edhe me parqet të famshme të skulpturave në Holandë e Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Atë vit u themelua simpoziumi ndërkombëtar Venqac i Bardh, i quajtur si pas mermerit të cilin e nxjerrin aty afër. Këtë manifestim UNESCO e ka përfshirë në ato më të rëndësishme në fushën e arteve parimore. Skulptorët nga vendi dhe nga jashtë krijojnë vepra të cilat i lënë në Aranxhelovac si dhuratë.
Përveç këtij simpoziumi në parkun e Bukovička Banja organizohet edhe rishikimi Mermer e Tinguj. Është një rishikim muzikor folklor me balet dhe manifestime të dramës dhe filmit. Dhe nga 3 dekada më parë edhe festivali ndërkombëtar Bota e Qeramikës.